Një sharje pa shembull në historinë e takimeve ndërkombëtare që i përket Nikita Sergejevich Hrushovit, udhëheqësit e njërës prej dy superfuqive të viteve 1960, Bashkimit Sovjetik, studiohet në fakultetet e gjuhëve të huaja në Rusi. Është karakteristike se Hrushovi ka përdorur sharje dhe në një rast tjetër brenda pak muajsh po kundër Enver Hoxhës. Në tekstin mësimor Si të bësh përkthyes, botuar në vitin 1999 me autor doktor profesorin Yurik Konstantinovich, jepen disa episode pikante nga jeta e tij si përkthyes sinkronist, ku ai më i veçantë ka të bëjë me sherrjen mes udhëheqjes sovjetike dhe asaj shqiptare, ja si e tregon ngjarjen autorit tekstit për fakultetet e përkthimit. Në mbledhjen e udhëheqësve të partive komuniste që erdhën në Moskë nga të gjitha kontinentet, sapo kishte mbatur fjalimin e tij Enver Hoxha, udhëheqësi i komunistëve shqiptar, ai e kritikoi ashpër Hrushovin për faktin se Partia Komuniste e Bashkimit Sovjetik po shkurtonte ndihmën ndaj Shqipërisë, sepse Shqipëria po përpiqej të ecë në një kurs të pavarur në politikë. Nikita Hrushovi u bë flak i kuq, sytë e tij të vegjël filluan të bëhen më depërtues. Në atë moment kur ulem në kabinën e përkthimit, ai çohet në këmbë dhe mezi duke mbajtur veten fillon të flasë me qetësi. Dihet se e ka jashtëzakonisht të vështirë të flasë me qetësi. Fjalimi i tij është një crescendo e pandërprerë dhe pasi numëroi edhe një herë të gjitha llojet e ndihmave që Bashkimi Sovjetik i jepte Shqipërisë, ndodhi shpërthimi. Hrushovi u lëriti për mos mirënjohje të ndyrë e akuzoi Enver Hoxhën për të gjitha mëkatet e mundshme dhe si përmbyllje, duke humbur vetëpërmbajtjen shpërthen përfundimisht. Dhe ky njeri na dhiu nga koka e deri te këmbët që ja qifsha nënën, gjithsesi unë jam i detyruar ta përkthej, por në frazën e fundit natyrisht u ngec dhe në mikrofon në frëngjisht dhe një variant shumë më pak i vrazhd me tonalitet, dhe ky njeri na ka mbuluar me balt nga koka deri në këmbë. Pas fjalimit të Hrushovit jepet pushim dhe u ndal nga kabina, më pret një referent i sektorit i jashtëm të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, i cili mbikëqyr shërbimin në frëngjisht të mbledhjes dhe që e kupton mjaft mirë frëngjishten, ai më vështron ftohtë dhe pyet, kush ju dha leje të korrigjoni sekretarin e përgjithshëm të partisë sonë? Unë blodha supet dhe ju përgjigja, vendimin e mora vet, nuk kisha kohë për konsultime. Referenti me të cilin gjithmonë kam pasur marrëdhënie të mira, pasi murmuriti, do ta keni punën pisk, do të përgjigjeni për këtë gjë, dhe u rrotulluaj qitë nerva e u largua. Pas 10 minutash ai u shfaq me Ho Chi Minhin, sekretarin e përgjithshëm të Partisë Komuniste të Vietnamit, i cili e falenderoi ekipin për punën e sinkronistëve të gjuhës frënge. Referenti i Komitetit Qendror më të rroshi minjande më përshpëritin në mirëbesim. Nikita Hrushovi urdhëroi t'ju falenderojmë, ai nuk donte që shprehjet e tij të rënda të kumbonin në të gjitha gjuhët. Më 3 deri në 5 gusht 1961 në Moskë u zhvillua një takim i jashtëzakonshëm i liderëve të Traktatit të Varshavës. Pjesëmarrës ishin Nikita Hrushovi i Bashkimit Sovjetik, Walter Ulbricht i ish Gjermanisë Lindore, Todor Zhivkovi i Bullgarisë, Janosch Kadari i Hungarisë, Vladislav Gomulka i Polonisë, Antonin Novotny i ish Çekoslovakisë, Georgiu Dezh i Rumanisë. Nga Shqipëria shkoi Ramiz Alia, i cili nuk ishte sekretari i parë, por thjesht sekretari i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë. Veç se u dëbua nga Hrushovi, përkthyesi rus Mihail Zviling tregon se në fillim të viteve 60 Bashkimi Sovjetik i përkeqësoi papritur marrëdhëniet me Shqipërinë dhe lidhur me këtë në një mbledhje të Komitetit Politik të Organizatës së Traktatit të Varshavës, u ftua sekretari i përgjithshëm i Partisë së Punës së Shqipërisë Enver Hoxha, por ai me sa duket i duroi kritikës dhe në vend që të vinte vetë dërgoi një delegacion të kryesuar nga zëvendësi i tij. Dhe ja Nikita Hrushovi, i cili hap mbledhjen me pyetjen për statusin e delegacionit shqiptar. Plas Sheri, Nikita propozoi që delegacioni të konsiderojë i pa autorizuar për të vendosur për çfarëdo lloj çështjesh, meqense kjo ishte mbledhja e sekretarëve të parë dhe jo takim miqësor. Nga ana e vet, përfaqësuesit e Shqipërisë deklaruan se ata ishin autorizuar zyrtarisht në udhëheqje e tyre për të marrë vendime për të gjitha problemet që u ngritën në këtë mbledhje, gjë për të cilën Hrushovi u përgjigj prerë se atë e indinjon pozicioni i Enver Hoxhës, meqense sot ai dërgoi zëvendësit e tij, nesër ai ndoshta do të dërgojë shoferin e vet, kurse pas nesër, pa e zgjatur fare do të varë pantallonat e veta në shpinën e karrikes. Pas këtyre fjalëve, Nikita Hrushovi propozoi delegacionit shqiptar të largohej nga salla e mbledhjeve, por delegacioni e injoroi këtë kërkesë. Hrushovi njoftoi se do të bëjë pushim. Të gjithë u ngritën dhe ikën, mbeti vetëm delegacioni shqiptar. U fikën dritat, erdhën pastrueset, por përfaqësuesit shqiptar qëndronin në vendet e veta. Kështu pastrueseve ju desh të pastronin në sallë, në pranimin e shqiptarëve, duke fshirë pluhurin e qelin.
Gjithë kjo pamje lindë përshtypje në një tabloje vaj, por natyrisht më në fund ata u larguan në mbetesa. Një herë Khrushchevi po diskutonte me ambasadorin amerikan për veprimet e kancelarit të ish Gjermanisë Perëndimore, Konrad Adenauer. Ai tha: "Ne nuk do ta pranojmë asnjëherë Adenauerin si përfaqësues të Gjermanisë, po t'ja heqim pantallonat dhe t'i shohim lutën, mund të bindemi se Gjermania është ndar, dhe po ta shohim nga përpara, mund të bindemi se Gjermania nuk do të ngrihet asnjëherë."